Yes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi dhe sot në këtë 30 maj të vitit 2023. Është mart sot apo jo? Po, e mart që ka dhe 30 maj. Po, pra, mirë mëngjes bora. Mëngjes keni, po tani. Po, që pas ka ikur vërtet. Po, e tham që dje. Ushe pret deri mishin. Po, po dje se si duken. Ankesat e tua të janarit janë dëgjuar nga ai lart. Gjithë pushtetshmi i rilindjes dhe kështu që po ikin muajt, pak nga pak, pak nga pak. Po, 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 po. Maj po ikin, po ne s'po kuptojmë gjë, sepse vjet në të njëjtën kohë ne bënim plazh kur kishim mundësi. Kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet, por tani me këtë kohë tropikale është shumë e vështirë. Mirëmëngjes Romina. Mirëmëngjes, do të themi mirëmëngjesit të gjithë. Të shon form sot. Kam qenë edhe më mirë me fëmijët. Ke qenë edhe më mirë, do pres deri nesër. Patjetër. Nesër është më kur. E martë. A e pra. Nuk e zgjuar akoma. Kam edhe një ditë limit. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Fabi. Si jeni? Mirë. A ke ndruar sytë sot? I kombinoj sipas veshjes. Se to shkojnë me veshje? Shkojnë. Është një nga gjërat që nuk i kuptoj, domethënë kombinimin të kuqes me blu, për shembull, nuk e kuptoj. Po si gjithë burrat. Është normal. Blu, portokalli, portokalli, ciklamin, pink, pavarësisht se disa si pëlqejnë, po është në mod. Ky pinku nuk më tërhoqi shumë. Se është ciklamin, është pak më në pigment sa pink. Një roz blendezë shumë flakërim. Kam parë këtë lica bluza roz, kështu që. Jo, nuk është se kam ndonjë kundër rozës, po. Nuk të pëlqen si kombinim apo si ngjyrë? Tani që e mendoja si ngjyrë, por nuk e di, sepse më fusi në diskutime të tilla kaj të tella. Jo, ne nuk ka mavi, se mavin vallai nuk di me ç'a, nuk ka kombinim që e merr përsipër mavin. Një në një lej lause e bardh. Ka qenë një periudhë jetës time që mendoja që të gjithë gratë, po jo vetëm, por prisi gratë janë kushurira. Si janë gratë kushurira? Po, të Shqipërisë. Pse? Nuk e i vetmi. Ngjanin shumë me njëra tjetrën. Nga modeli i vetullave, i flokëve. Po nga pamja e jashtme. Pastaj kuptova që ngjaj nga doktori. Pastaj kuptova që mjekët plastik janë duar art, por si pikturista. Kanë qenë të njëjtën klasë. Një gjë din të bëjnë të të tëra. Po pra, po një dorë do ketë tash se. Po ju mos kuptoj një gjë. Stil. Se ti je në bazë të fytyrës. Fytyrat janë të ndryshme. Do të bësh një lloj për llogaritje vizore gjëra, se s'ka. Tani për këto gjëra kemi Rominën, ajo ka merr përsi për shpjegimet e kësaj. Dhe jo vetëm. Jo vetëm, jo vetëm. Edhe për filozofinë. Po tani të ndalemi këtu. Pse ngjajnë kaj shumë njëra tjetrën? Të ngjajnë me ndonjë. Nëse jo, ti s'ke bër akoma asnjë ndërhyrje plastike. Kam bër, kam bër. Më bërë pranoj që ka, pse keni ka gjithë kompleksi. Ti edhe shumë e njërë, duhet a pranosh të gjëndë. Që ke bërë? Kam bërë hundë. Ah. Kam bërë. Zduket fare. Zduket. Po si kam mundësi se kam vërë edhe s'kam bërë asnjë. Jo tani nuk e mbaj mend si ishte më parë. Po shikuesit e rinj ose ata. E dim gjithë rrugtimi. Megjithë kjo që thua ti është një ndërhyrje. Ama, keli nuk i fshi fotot e vjetra. Jo, jo. Nuk bëj ndërshme sepse së shpejti pastaj fotot ngarkohen nga kalojnë arkiv. Kush arrin deri te fotot e vjetra? Kush arrin aty janë. Tani pastaj janë misione, kupton. Nuk duhet faj saj nëse vjen. Janë adhurusit, të cilët fillojnë eksplorojnë, domethënë jetën. Ja shiva un fotot. Mjafton klikosh në emri Romina, dali videot e 2000. Dhe gjithë ngjajnë prapë se prapë. Domethënë sidomos më pëlqejnë shumë këto gocat që ti i mban mend fjala vjen kur dhe tani thonimi ujë dhe sapun. Aty kuptoj që këto shampot e trupit nuk janë shumë modë. Po shpreja ujë dhe sapun nuk është për operacionet plastike që mund të kesh bërë, është për make-upin që vendos. Dhe për një fëtyrë të pastër dhe të bukur që mund të kesh. Ju do më ndryqoni gjithë jetë në modë. Do më thënë, së tarën si se sa ke bërë. Në basë informacionit të gjetheve të rushit, kjo ishte... Po, duaj. Basë qajtë të shpëlarës. Pra ndaj, letë shojmë, se si argjojmë para për këto operacionet plastike, operacionet foglë. Kemi rastin e disa zonjushave apo zonjave, të cilat janë bërë me gjithë mund të bukra, duhet të pranojmë. Vedem se nuk i dalon, do t'jeshi martuar me tom, bërë rizikon të fleshme tjetër. E, po faj është që të regojmë të njëtët foto. O, mu më dalon, nuk. Ty pa tjetëm, ty pa tjetëm. Ti e krete veçan. Unë 3 milion dolari, kom trup, zotim ka donë shumë pasuri. Apo ma jepi që pikër lalë të pagu i kredin? Nërë do më bosh, parë zot në mu, po deshë. Mamo, dojnë që pikë dhe ti. Okej, jetojmë në një botë
Në lumë ku t'ja ka falë Zoti, themi. Po, pra, po. Mirë? 3 milion dolar. E, në trup. Në trupin tim personal, të saj dhe më. Në trupin e saj personal. Në fakt, me kohë që ka në ardhur, duhet të bëhesh e t'jesh në modë. Po që s'bëhen, se më në modë. E, kupto. Ui, pra, punolt. Bo, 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 bo. Nuk ka rëndësi. Bo, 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 shumë e lashtë. Po, ndoshta se shpejti. Putem edhe unë në këtë editoriale. Po, nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që duhet jemi patriot në këtë lloj periudhe. Për shembull, këngët patriotike na nxisin që të jemi gati poetik. Për shembull, thuhet që gjatë gjithë kohës Albin Kurti për të qenë në formë dhe për t'i treguar vendin në Serbisë dëgjon Hajreddin Pashën. Versionin kthyer nga Toni Gogu. Okay. Por versioni Albina Kelmend. Padyshim versioni Albina. Më fort, më ndjen. Por edhe këngë të tjera, për shembull këtë gjuh këngë në Mit Sokolit. Ende sot kësaj dite nuk e kuptoj pse e kemi hero njërin që shkonte kapte topin në Brygë. Ti që sot qen ke në një variant shumë të mirë, ose për shembull kemi një hero Malezez Vojokushi, se nuk është as shqiptar që i hypi tankut përsipër te Selvia, domethënë. Rezikoj jetën ama, i bëri ball. Nuk rezikoj. Edhe ky ditë kapte. Edhe ky. Edhe ky ishte në variantin ginekolog të topit. Mi çfarë duhet të bësh sot që të quhesh hero? Çfarë duhet të bësh sot që të quhesh hero? Ndoshta të djesh fjalën për të mirën e vendit tënd, për shembull. Siç tha Dje Udhëheqësi, ti tha kryetarëve të bashkisë që ku takoni në njërin që ju ka dhënë votën, duhet i puthni dorën. Po. Edhe shija ta kryetarët e bashkisë, pa këto Krekosë. Me ato qëndrimin heroik të gjithë kanë pak bark. Edhe imaginoja duke putur dorën. Ustat duar kemi për të putur. Duke putur dorën, diku që dhe aprishim shpinë se do bëjmë i palatë. Por dorën po ta putur. Po, dorën pa tjetë, dorën pa tjetë. Pra, duhet pa tjetë që t'jesh i përullur. Do t'jesh, do t'jesh, prandaj, Albin Kurti, këshu ka vendosë. Pas Isa Boletinit, mos janë dani bjemin me roke, Albin Kurti është figura e dytë që e meriton të janë, mos të janë dash bjemrin edhe këtit me roke. Prandaj, letë shojmë versionin mashkull të Albina Kelmend. Se ka bretë me shami. Veshja identike. Po, është e përdorim për dietë, që mos tani shumë djesë. Qanë zemë, konër shpirtë për përmënd këto. Po. Tani, ne jemi të martuar, pa dyshim. E, ju, unë. Ju. Por, ka raste që e haron këtë gjë. Si? Po. Ti se bën kur. Kush ja kujton në këtë raste? Në shumë të takimet e burave, meso burave, për shembull, ose edhe të grave, cilat, për shembull, unë jam shumë kundër këtyre takimeve, për shembull, matura 79, për shembull. Pas 50 vitesh, pas 30 vitesh, pas 20 vitesh. Shumë gjë e bukur, rikthe kujtime. Ose matura 72, domethënë. Gjysmë e maturës na ka lënë. Jeta është e tillë. Troni ti kujton. Edhe mban të kujtohet në shoqë e gjimnazit ka bërë vetëm 3 fëmijë, edhe është sa kultugo e gjerë, domethënë ti mban mend ato. Dikuj të më që të në maturë 79 më të ke qenë me fjallë bukur. Ti po thua që të shkatrojnë ato kujtime që dhe bukra që të ke fiksuar. Po mi, mund të ketë këshu rastesh. Po, të më thënë që i ka pas bajtë flokët si Oske Ola dhe tani ka përfundu si Fevziu, të më nuk është të entuziasmon. Ka disa rastet të tjera, ke pas shoqe klase që në gjanë si shok klase, dhe sot kanë shkuar të ka i doktori dhe janë bërë, që të them? Janë bërë prapë si shok klase. Jo, janë bërë yje. Yje, po që ngjajnë me njëra tjetërin. Jo të gjitha. Si gur të dominove, e kuptoj. Unë nuk jam kundër këtu e ndërryre plastike. Jo, more asë. As trajtimeve, asë mënyrë, se mos na e marrin për këshu, për e kam frikë, dhe më. Por, ka raste kur silesh si fmi, dhe më. Edhe këthe është vonë në shpi, dhe më. Ha, është këmë vëdi që ti haronë që e martuar. Ja, kanë bëllë në njërë dira, në kërë kërë në shumë vëshpi? O, ka vide, nuk ka me që dorë nga veset, për vete. Ta kam thënë historinë se si më dimon dhe zaganjori të janë shpi nga vlija. Po, ta njësi e bënë kërë këthe është vënë? Nuk se e më vonë, por zaganjori e pasere merë në telefon për së të njësit. O, të zage. Ka i moment që nuk janë urdo? Zuarje, në rëpes. Po, po.
Po, po, si të bëjmë gati për emision. Është e njëjtë. Por, ja të shohim disa metoda, ose më saktë një metodë fitimprurëse, kur kthehesh vonë. Ka legendare, sa vriste, sa dhimbte. A je gati? E shapka plastia, masi kur kishim bërë me porosia të shap. Nga një ran ishte, nuk di, nga ana tjetër janë kështu sikur. Janë plastiku që janë kështu ngjyrë kafe, ato godasin të shumë. Këto me ngjyrë mbaj me kafe, ose më ka humbur. Duhet pranojmë që teknologjia e shkatroi magjinë e kthimit vonë. Sepse tani me celular dëgjojnë, domethënë. Ne pra. Të marrin telefonin kështu. Ne, edhe i fikim, po. E pra. Prap se prap, do. Po është adrenalina e pritjes. Jo se i fikni, mbaron bateria. Po normalisht. A ti disa gjëra para se të martohesh. Si ka mundsi dim disa gjëra më shumë? Si shpjegoj? Ri me borë. E kuptoj, e kuptoj. Unë sa po thash, unë si di këto gjëra, është di këto është. Di. Por, për shembull, unë kur vendosa të lë alkoolin, thanë, të ka thënë gruaja. Lash duanin, thanë, të ka thënë gruaja. Mendoj se kam luajtur. Po, kur e them që nuk kam luajtur ndonjëherë kumar, se nuk di, nuk ka thënë gruaja. Po, të thua, edhe të thuash. Më ju keni një merit të madhe në lënien e veseve. Keni metoda tuaja, domethënë, vetëm se keni një gjë. Nuk ti kërkoni të ishni veset një nga një, po të gjitha me një herë. Po, po pra. Përsa ne s'kemi merit tjetër, vetëm s'kemi frikë. Ne e ka thënë gruaja, kemi bërë. Po s'keni. Shiko, ju e keni parë që nuk ka zgjidhje më të mirë. Dhe thoni më mirë po pranojmë që në fillim këtë gjë, sesa ti bim rrethe për qark dhe do merremi prapë me këtë lloj përballje. Më mirë që në fillim, çfarë do të bëj këtë? Po mirë, ok. Do të bëj këtë në rregull. Kompromis që në fillim dhe jeta është e lumtur. Qartë? Qartë, shumë qartë. Ne të shohim kur gruaja, që është një ëngjël si Bora, thotë që ti lësh gjitha veset më një herë. Edhe një gjë të fundit do e kërkojmë. Jashtë. Çfarë ka ngel më shumë? Jo, nuk ka ngel gjë, por kjo është një anekdotë. Ndërkohë Dorian zakonet i mbaroi ndeshja. Po. Pyetje dhe përgjigje sa. Ora, pse i keni gjithmonë pyetjet kur sa fillon ndeshja? Dhe te penalltia, sa dëgjojmë që thotë arbitri penallti. Jeni më përqendruar ju në ato momente prandaj. Po. Gjithsesi ka dalë Partizani, dhe ka dalë kampion. Urime nga i noti Petrit Vasilit, ja përgjigje. Ai është mësuar me humbjet e tij. Jo, e për ballon ai, e për ballon është, është nga vetë natyra atë. Me gjitha të, pastaj do kemi Esa Kanaçin dhe Filip Hekl. Që thuet, Filip Hekl? Qa të themë? Tek gjermanisht janë geci, mi qik. Ose Hekel. Hekel, ndoshta, po. Filip Hekel. Nuk është të dhe po tjetë, po. Do t'jemi në Gjermani, pra me Esa Kanaçin dhe Filip Hekel. Janë qift, kanë bërë tre dasma, le ta quajmë kështu, po. Se sa ta shuajnë edhe festën e ceremonisë firmosjes, se s'po më vjen. Po celebrimit. Po të celebrimit, edhe dasmën që kanë bërë pastaj në Berat, brushit gjerman kanë ardhë në Berat dhe kanë ndjek me valle shqiptare, dhe pastaj kanë bërë edhe një dasmë në Gjermani, ku krushit e Beratit kanë shku dhe më në Gjermani, po. Prandaj, pastaj sonë pëse rritë GDP-a, ja pra këtë gjëra. Esa ka shkuar fillimisht të punësuar si infermiere në Gjermani dhe aty ka njohur dashurinë e jetës, në të njëjtin kat, në të njëjtin pavion, jetonin po aty, por ishin, më falni, ishin në pavionet ndryshme dhe aty lindi ajo shkëndia. Si jetonin po aty, lini në spital ta? Po, ata që shkojnë me kontrata, jetojnë disa kosat gjenë shtëpi. Sa të integrojnë, jetojnë në spital. Ata që vinë nga Shqipëria, se nuk e di pse Filipi ishte jeton të aty. Filipin e kishin për zonë nga Shqipëria. Dhe sa ju desh disa koshë të binde, që a ishte dashuria jetës saj, dyert duke trokitur natë për natë, të njëri tjetri duke ndru pavione. Së kishin e për trokitur, mundi linë të qelsin, dhe më në brënda dilja. Jo, po s'jap, e kuptoj, e qartë, e qartë. E qartë, e qartë. Dhe ja,
ku janë sot me tre dasma, le të themi. Dhe në qofë se në fillim ju thamë që klima është tropikale, kush nga ka folë për klimën tropikale? Kush, më ka zi ma dhe si ka mundësi se, do me të nga më qenë, a ishë përgjumë është për të pike fengë të, se që arrova them që ka ardhur jonë tarifa në Tiranë, dhe nga ka si jo vetëm të kohën kërë, po akë të stuhin e pas ditës, dhe më në fund e gjithëm shkakun, tashmë. Jon tarifa ka si gjithë klimën e balit me vetë. E mban mend kur thoshte një 3 orë bishi këtu, pas e deldjeli prap. Po, edhe dite, herë në fundin e kemi pasu në lidhje, kur zuri stuhia pas tionet, dhe a i po fliste ndërko, por sot do të kemi në studio, janë të rralla dalit e ti që janë fizike në studio, sepse a i ka ardhur nga Bali bashkë me familjen e ti, për të prezentuar projektin e ti të radhës, dhe jo vetëm për klipin, këngën, por edhe për çfarë ka të bëjë. Në fakt, përcjell me sa shumë të bukur, gjithë jeta e Jonit, se si ai ka ikur nga Shqipëria drejt Balit, për të treguar që zgjodhim përpara lumturinë edhe përmbushjen shpirtërore përpara gjithçka e tjetër. Kur pash emrin... Pra të emrë është këtu, por jo vetëm. Beta pak pa tekst. Unë kisha dëgjuar kur më parë, emër Euro. Euro. Euro Raza. Jo, nuk është kështu, ka një histori mjaft të veçantë. Baba i tij dikur ka qenë emigrant dhe u has për herë të parë me monedhën Euro. Ah, dhe vuni emrin çuni. Në momentin që lindi djali, u kthye dhe i vendosi emrin Euro. Euro. Euro është një djalë mjaft i talentuar, student i skulpturës në Akademinë e Arteve dhe është i veçantë edhe në veshjen. Ruan ende traditën e muzeqes, sepse ka qeleshe edhe mustache. Mustache të kanë bërë pikërisht të quhet në muzeqe Salvador Dali. A, Salvador Dali i muzeqes. Po, dhe është i talentuar shumë edhe në atë gjynë që bënë, fitoi para disa javësh edhe Best Cutter në Bienalen Ndërkombëtare të Akuarelit, një vepër të cilën ja ka dedikuar pikërisht dy miqve të tij që humbën jetën fatkeqësisht në një aksident. Po ka shumë për të folur këtë djalë sot. Ja ta ndjekim. Pastaj mban mend patogjanët e i mbaj mund unë i provova dhe ishin shumë të shishme, përveç se të bukura në pamje. Po kështu si. Edhe të shishme. Si foto afrojme ato tonë? Si nuk afroj, shiko, mënyra e përgatitjes ishte e njëjtë. E njëjtë. Vetëm se forma ndryshoi pak, sepse Florenca nuk i bëri ato rolet me tek Lajnati. Lajnati, pra, e bëri një rolet të madhe dhe ndau në pjesë. E, pra. Po sot do ëmbëlsohemi pak. Tort me lule shtrydhe. Po. Kemi tamam për ditë. Tani, foton e gjitha unë nga mundja ime sot. Ah, mirë. Se ditë të tjera e ke gjithë ti nga mundja saj. Nga mundja e të dyjave bashkë. Kur bashkëpunojmë, ne të dyjave bëjmë rregull tjera. Foto e gjitha vetë foton. E gjitha vetë, mu përgjish telefon dje. Ku e more? Ishte shumë e zënë. Foton? Foton, për herë të parë nuk klikova në BBC. Ma... Shkënjim. Duket si tort shqiptar. Na shkatrove komplet. Nuk doja ta thoja sot, po unë them gjithmonë të vërtetën. Po e thua pra, për gabim nga një herë. Po, Florenca, për ditëlindjen tonë... Kjo quhet manipulim për fotove. Pastaj pretendojmë ne që s'na e kanë vjedhë zgjedhjet. Merre me mend. Shiko, jo, prit. Lulështrytat është... Lulështrytat janë originale. Janë originale dhe do t'i përdorin sot. Janë originale nga ato... Ore, kam vënë re vetëm në Shqipëri këtë gjë. Jo. Kur kam kaqëllu, kam blenjë vasket në Itali, ishin të mlaja, si në fillim dhe në fund. Ndërsa në Shqipëri ka vetëm 5 koka të mlaja në fillim. Florenca, dhe posht janë të vogla. Të vogla dhe të kalë. Ka i të vogla që i fusin. Edhe të kalë. Ne sot i kemi tonat, sepse Florenca ka hapu një serë dhe kultivon lulështrydhe. Ashtu e. Një serë të shtëpia e saj, dhe ka pak, po i përdor vetëm për programin tonë. A, mirë. Mirë shumë. Se ne përdorim gjëra të freskëta. Patjetër. Aq më tepër që pas kemi serë. Ka një serë të vogël, është shumë e vogël, në fakt, po që ka lule të cilësore. Po më dorini. Se ka një gjë në miniatur. Mrekulli. Por torta sot do. Si bëhet kjo torta? Do kemi brumin, që është pandi Spanja. E kemi të gatshëm. Jo, do ta bëjmë vetëm. Mbase e bëjmë edhe më herët, mund t'i bëjmë pak zhurmë, po që. E pashë kishte ardhur që tani Florenca. Ka ardhur të bëj brumin, pandi Spanja. 300 gram miell, 150 gram sheqer, 60 gram vaj vegetal. Gjitha këto bëhen kur ti jetë Jon Tarifa në studio dhe dëgjon ai kështu si përplasin tenxhere gjëra, domethënë. Kemi një makineri fantastike që s'bën zhurmë fare. Ashtu ëh. Ta provojmë në kohën kur është Jon. Po. Po dy të verdha vezësh, fshati, Lorenca mban dhe pula. Mban dhe pula. 100 gram kos. 20 gram. Po vazhdo dhe tregosh që a bën Florenca dhe i shkojnë tatimet. 20 ml uj me gaz, vanilje, fryrës. Me gaz? Fryrës.
fryrës. Çfarë kombinimi perfekt, çfarë reaksioni kimik bëhet nga fryrësi dhe ujë me gaz? Nuk e kemi dhe. Në vend të sodës, ujë me gaz besoj. Albin Kurti do i këndon shumë fryrës. Kemi edhe pak krip. Edhe pak krip. Më pas do bëjmë kremin. Bukur. Që jam e bindur do dalë torta fikse që kisha nxjerrur atë. Një mrekulli, një mrekulli. Mrekulli. Me horoskopin çfarë bëhet? Kemi britjapin sot dhe ujorin. Ashtë ndërin. Do t'i lezoj shpejt e shpejt se kështu ishte shkruar. Kushtoj një vëmëndje, logarive, çështjeve gjysore, ligjore, sigurimeve të makinave dhe pasurive të paluajtshme. Këshillat që ti kushtojnë vëmëndje për t'japë sot. Horoskopin t'a bënë një agjenci imobiliare, si du. Ake, horoskopin e mërë t'jashtë. E mërë t'jashtë. Ujori pasaj ju presin njojët e reja. Ujori, ike ujor në shpi. Kush të jorë? Kur kanë linë ta? Nuk e di, kanë linë në janarë. Kush është smu? Kur kanë linë ta? Në janarë, bra. Në janarë dhe rikurë. Në janarë? Gjusë e janarit të dytë. Edhe shkurti. Edhe gjusë me pare shkurti. A, dhe më dhe mas 30 vjetë martese, një e të reja. Mrekulli, mrekulli. Që i ka mirë shumë. Por, një e të reja mund të jenë edhe miqët, edhe shoqët. Ndryshon parukerin, një e të reja. Një dyqani ri. Po, shëlloni ju modëm. Jo, po temi të vërtetën që bëjmë gjithdo më njësë në këtë program. E, kupto, e qartë. Mirë pra, tani letë shkojmë të Lady Gaga, e cila e ka këngën fix për njohet e reja, Judas. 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 Judas.